Lusë në Allah në Azza që të në banë për atyre të cilët i dërzojnë shpirtet me iman. Lusë me Allah në Azza që të jemi për atyre të cilët punojmë vëllezër dashur. E ceka sot namaz sabahit një hadith, po jo ceka edhe juve, është hadith i cili t'jep energji edhe frikë që non stop t'jesh në punë. Tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ekziston mundësia që një njeri të punon me punë me vepra të bën punë xhenetlive, pak më shqiptarski. Punon punë xhenetit. Domethënë non stop punë të mira, non stop ibadet. Hatta la yabqa bainahu wa bain al-jannati derisa smet mes tij dhe xhenetit dhira, një kut. Domethënë ti për me në xhenet edhe i ki edhe një gjys hapi. Jo një hap, gjys hapi. Thumma yuzbikuhu al-kitab. I ndrohet libri. Edhe bëhet për xhenem live. S'kemi garancë. Nuk kemi garancë vëllai dosh. Mos mendo se je në xhami, domethënë ki rastin atij sahabiut i cili luftën e Khajberit nëse zgaboi luftën, domethënë ka dhënë maksimumin. Sahabët kur e kanë pa ata janë trimru, ai ka qenë trim, ai ka qenë buri burrave, ai cili ka udhëheq në betejë, është kallëzu më i fortë i më të fortëve, trimi më trimave. Sahabët e kanë admiruar ata, domethënë sahabët janë mahnit për trimrinë e tina, edhe duke e këshirë se çfarë burri është, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam po i thon zarm është, në xhenem është. La ilaha illallah. O dërgu me Allah. A di çka do bën kë? Perishan atë boxhavira, ç'i zarm? Po zarm është. Pse? Tha është plagos. Është plagos. S'ka mujt me bo sabër. Edhe e ka mit vetin. Është plagos. Për me kontrim, e ka dhënë maksimumin. Është plagos. S'ka mujt me durue, me bo sabër. E ka mbyt vetin. Zam xhenemit është. Çfarë garancë kemi ne? Çfarë garancë kemi ne? Omer radiallahu anhu, Omer